të qyteteve të lashta, kështjela, mure fortesash dhe kula që dëshmojnë lashtësinë e vendit ton. Ato kanë mbetur në kujtesën historike si monumente të gjalla të rezistencës ose të nënshtrimit dhe pasqyrojnë thellësisht historinë e trazuar nga një luftë në tjetrën, nga një sundues në tjetrin. Këto ndërtesa madhështore me funksion primar mbrojtje në vendit tregojnë praninë e një civilizimi të vazhdueshëm në trojet shqiptare që nga prehistoria deri më sot që bëri të mundur ngritjen dhe rënjen e kështjellave shqiptare. Kjo është historia e gdhendur në gur. Kalaja e Lezhës është nga ato kala shqiptare ku pejsazhi prallor ndërthuret me magjinë e lashtësisë dhe e bëjnë këtë vend një nga më të bukurit e më të rëndësishmit në historinë shqiptare. E vendosur mbi një pikë strategjike në majën e një kodre në formë piramide të malit të Shelbumit, kjo kala të ofron një pamje 360 gradë nga kushe si lumi drin i jep fund rrugëtimit të vet nëpër Shqipëri dhe bashkohet me detin Adriatik për të krijuar gjirin e drinit dhe gjithashtu shes zgjatimet e fushave pjellore të Zadrimës, të Torovicës dhe të Bregut të Matës. Pikërisht për natyrën e kësaj kështjelle, kronikania dhe eruditja bizantine, Ana Komnena, në shekullin e 12, e quan Lezhën një qytet të ngritur në ajër, pasi bedenat e saj dalojnë që në largësi dhe dëshmojnë një ndër vendbanimet më të hershme në Shqipëri. Gërmimet arkeologjike në këtë vendbanim kanë dhënë gjetje të shtresave kulturore përtej shekullit të 9 para erës sonë, duke bërë këtë vendbanim parahistorik ndër më të hershmit në Shqipëri. Në muret e saj dallohen qartë etapat ilire, ato venedikase në vitet 1440 dhe osmane në vitin 1522. Historia e kësaj kalaje nis me mbretresh Teutën në shekullin e 3 para Krishtit. Në atë kohë, Lezha funksionon si qytet bregdetar dhe njëkohësisht si liman lumor në skajin më jugor të shtetit ilir të Ardianëve dhe spikat si pikë strategjike për lëvizjen e flotës ushtarake detare ilire dhe bëhet një qendër emblematike. Prej kësaj kalaje, Teuta riorganizoi dhe fuqizoi flotën detare ilire për operacionet luftarake ndaj Epidamnit, Korkyrës, qyteteve të tjera të Greqisë deri në thellësi të Mesdheut. Filipi i 5 i Maqedonisë tentoi disa herë të merrte kalan. Ai e mori atë vetëm në vitin 213 para erës sonë, por pushtimi i Maqedonas që i shkurtër. Në shekullin e 2 para erës sonë, Lezha është qytet rezidencial i Kentit, mbreti të famshëm dhe të fundit ilir. Sipas kronikave historike, Genti u pozicionua në luftë të hapur kundër Romakëve. Ky veprim i Gentit pati një kundërveprim të fuqishëm të Romakëve dhe në luftën iliro-romake të vitit 168 para Krishtit, Genti u dorëzua. Edhe gjatë pushtimit romake bizantin, kalaja e Lezhës nuk e zbehu rolin e saj. Megjithatë, gjatë krijimit të shtetit të Arbrit, qyteti Lezhës luajti rolin më të rëndësishëm jo vetëm si qendër episkopale, por edhe duke qenë vendi ku mblodh kuvendi i Lezhës në vitin 1444 në ndërveqen e Gjergj Kastriot Skënderbeut. Në këtë kuvend morën pjesë edhe 12 princa shqiptar, si Gjergj Arianiti, Andrea Topia me djemt, Gjergj Stres Balsha, Nikolle Pal Dukagjini, Teodor Muzaka me disa familjar, Leg Zaharia, Pjetër Spani me djemt dhe Leg Dushmani. Muaj pas këtij betimi, Osmanët vendosën të sulmojnë Arbrin. Një ushtri osmane me 25.000 vet u vërsul drejt Arbris, por ajo u thye nga alianca e princave shqiptar. Këto fitore ngritën lartë moralin e popullit dhe të ushtrisë arbrore. Që nga lashtësia e deri në ditët e sotme, Lezha ka qenë dhe është një nga qendrat më të rëndësishme në Shqipëri. Qoftë kjo për pejsazhin e saj, e qoftë për vendimet që janë marrë në të.